Kena groh shpejt. Vole, la i lese. Mos se s'ka nevojë, më. Shuj. Se diskuta. Vazhdo se më folni që ju ndërprevo. Mirë se erdhe. Më merr keq, më merr keq pak se nuk u morëm vesh. Nashta u dashë në fillim munije se ane, më merr keq që ndodh edhe me kerr. Me Po na është përthigu. Po më kallzoj, më kallzoj dhe ai djali me ty që ke. Po, Bushko. Bushko, po. Po ku met Bushko? Po që aty jashtë të prit. Po, pse se, po mrej, a është rahat dikon? Ja, s'jena, ja, nuk jena. Po. Vazhdo. Okej. Mirë, atëherë na kem të diskutu. I do ujë. Po, ua kam. Ta me hec pak. Po, që një ujë, ujë, po me, pam. Ujë mokle. Na ka nis një qenë. Pse ku ke ai qenë? Që atje në terë. Po, atë a ke i aty? Po, e tu të ruja së la më në njek ma shumë. A, la, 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 la. A, la, la, la. A po, a? Po, deputet jam sanike. Ne dhe deputet në tardhje. Po. Mirë, ma se veç e përmenë deputetin. Hajde, apo vazhduj. Po. Apo na fol, apo na fol pak. Pse u konë kaq e rëndësishme ti me... A po don me përshu atë ndërpejmë pak emision? Jo, vazhdo ti. Pse u konë kaq e rëndësishme ti me kandidu për deputet? A nalë veç pak. Po u mëra, po do me nalë emisionin pak a? Se pak të rrim. Pse? Na ka me hec në terë dhe kështu tani pak qeni. Po ti pse hinë në emision ka sera? Shu. U. Qa din fëmija, qa o logjikonomia. E bënëm një pauzë me kërkesë të kandido... A, u rahatove? Po, jem. Po merren me atë ka pak. Po, pse a lasi... A më menej qështu? Pa, i kisha thonë, dhe se i... Hajde. Po di, tash që do... Po. E vazhdojmë pauzën. E vazhdojmë pauzën. A të vazhdojmë, a? Ja, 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 vazhdojmë, vazhdojmë. Se më të e vazhdojmë. Ja, ja, hajde. Vazhdo, vazhdo, bëni pyetje, të çka ki me vet. Hajde. A pra tregon qatë momentin, kush të bindi, qysh u binde me ikë kësaj gare. Po më ne, pse i në garë për deputet? Mu m'ka bind Vjosa. Cila Vjosë? Osmani. Ka thirrë vetë e Jo, jo, në vetë kështu jam binda mu. I kom porosit që një, dy, tre veta të fort. A di që kanë ndikim në parti edhe më mshti mu në listë. Se unë jam Gjofa, Gjaferi. Po, po, di Gjofa. Po, që ashtu të thirrin, po. Që ashtu më thirrin, po. Po. Po, po më vetë ashtu mu. Që më, jo, po, folna tash. Hajde tash aty, vazhdo me pyetje, për çfarë ti kum jo, Zom, ti tash dush me fol për veten tonë, për veten tonë. Pse duhet me të votu ty? Pse ti dush me qenë në kuvend mas një jave? Po dhe? Po dhe? Po dhe pse? Kryen zgjedhjet, hajde që po numërohen sa i morën ku ato një 2-3 ditë me ditë se a i votu, sa vote i ke marrë, po. pse i në kuvend, çka ki me bo, çka presin prej teje, domethonë qytetarët e Kosovës, çka kanë me prit prej teje? Po, qytetarët, me prit, me çka, çka? Me prit, ai njeri në kuvend, hin me votu, Me votu ligjet. Ligjet, po. Me votu aty ligjet, mos më tut, dhe ligje përpara, e ki ligjin, mos me thonë aty, je, mit, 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 je, s'po di se, tak, tak, e voton ligje që duhen rap, aty, kur të që duhen, të shihet dora që pe qënë, të rrok kamera, të shpisë shujnë, të shujnë akraballaku, të shujnë njerëz, ti je deputet i Kosovës, edhe mira kësaj këtë është që Kosova po, Në përgjithësi është të ardhë një atë e marrë në dorë. Më dallu, është është e marrë edhe edhe parlamenti, do të thonë gjenerata juaj apo. Gjenerata juaj. Mi shiju, po, me kop, mi shiju beneficionet, do me thonë se beneficionet kur shijuhen, pe zojnë me.